Mesazhe mbështetëse për Kosovën dha sot edhe emisari britanik Stuart Peach. Përmes një videoje ai tha se u kthye në Kosovë pas 22 vitesh me përshtypjen mahnitëse se sa ka ndryshuar vendi për të mirë. Peach në Kosovë ishte gjatë kësaj jave ku takoi krerët e shtetit. Përshëndetje. Dobar dan. Hello. My name is Stuart Peach. Pas 22 vitesh u kthye në Kosovë me përshtypje mahnitëse se sa ka ndryshuar vendi për të mirë. Sir Stuart Peach, emisari britanik i cili qëndroi në Kosovë, nuk foli para mediave teksa vizitoi Prishtinën, por ai dha sot mesazhe përmes një videoje. Disa nga prioritetet e mia përfshin promovimin e institucioneve demokratike, luftimin e krimit të organizuar dhe zgjidhjen e çështjeve si që janë ato të krimeve të luftës dhe personave të pagjetur. Emisari Peach në video në realizuar tek memoriali heroinat përmendi edhe punën që është duke e bërë në përkrahje të dialogut Kosovë-Serbi të lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Gjatë vizitës ime, pata rastin të diskutoj për të ardhme në Kosovës dhe rolin e mbretërisë bashkuar. Derisa të gjithë fokusohemi në punën që duhet bërë, për shtypja ime është se është arritur për parim me të cilin duhet krenuar. Emisari Peach, teksa shtoi se Kosova ka vend të veçantë për të, tha se mbretëria e bashkuar mbetet partnere e Kosovës dhe se është e përkushtuar në çështje që kërcnojnë stabilitetin e këtij rajoni. Për një kohë mjaft të shkurtër, Kosova ka arritur të zhvillohet në një demokraci që funksionon mirë dhe në rrugën drejt bashkimit evropian. Dhe gjithashtu, po ndërmerr hapa për të luftuar korrupsionin dhe për të forcuar rendin e ligjin. Emisari britanik këtë javë qëndroi në Kosovë ku takoi krerët e shtetit dhe të partive politike. Peach është emisari i tretë i ngarkuar me çështje në këtë rajon, pas dy emisarve të tjerë, Gabriel Escobar i Shëbas dhe Miroslav Lajçak i Bashkimit.